Finali një fitore me shumë emocione besoj në minutën e fundit të ndeshjes. Shumë emocione, tam drejtën shumë emocione. Një lojë me një skuadër më fort si Partizani që duhet vlerësu maksimalisht. Çunit e kanë vlerësu maksimalisht, dhanë shpirtin në fush. Jo më kot ekipi ka arrit rezultate të mira, fitore, disa fitore rrallazi. Gjithë shumë e lanë maksimumin, jam shumë i knaqen. Me emocionet që shkoj me golin në fundit, jam shumë i knaqen. Me shumë emocionet tashme si trajner, apo kur keni luajtur futbol? Si trajner është punë më apështirë, zesh, tam drejtën, si trajner. Futbolist është tjetër gjo, a trajner është tjetër gjo, me gjithë atë jam i knaqen. Qunat përgjigjen mirë, qunat respektojnë njëri tjetër, respektojnë trajnerat, napin maksimumin fush, kjo është ajo që kërkon i trajner. Një skuadër ndoshta i mirë shumë emra, por duket që ka grupin dhe jam me kot ka 8 fitore sot. Është një grup i mirë, jam shumë i kënaqur për tyne, janë shok me një tjetër me gjitha. Dhe ajo shifet edhe në fush besoj, ata japin më të mirën. Kur ekipi shkon mirë, shok njëri me tjetrin, në rezultat arrijnë. Finale diçka për golin e fitores, tetë emocionues pas atij barazimi 2-2 që ndoshta ishte i papritur për vëllazi. Një gol shumë i bukur nga Zohi. Gol model. Hini ato minuta që luajti dha maksimumin. Jam shumë i kënaqur për te dhe për gjithë ekipin. Tregon që djem të janë në maksimumin e tyre. Janë djem të mirë, janë futbollistë të mirë. Besoj se kjo është më ti më i marr grupit më të mirë. Besoj se rezultate kanë treguar për gjithë. Mund ta konsiderojmë 6 pikë sot fitore ndaj Partizanit, duke qenë se është rivali më i afërt. Është rivali i afërt, ishte në vend dytë, është rival direkt gjithmonë. Partizani dhe ekipet e Tiranës gjithmonë kanë pasur ekipe të mira. Normalisht, kur luhet me vendin e dytë fitan, normalisht ka fitore ka vlerë shumë madhe. Nuk di sa më thon 4 pikë, 6 pikë, por unë i tham çunë edhe 3 pikë që është i njëjtë, si me Partizanin, si me ekipet e tjera, nuk duhet më lënë vlerësuar si ekip. 3 pikë që është 3 pikë. Kur merret kashi rivalit, është shumë më i vlefshëm. Kjo fitore duket si paraprin në derbit të kryeqytetit para Partizanit Vllaznia që luhet të shtunën. Mos ndoshta është një hap pozitiv dhe një nxitje edhe për ekipin e parë. Kam drejtën që ishte ndeshje me shumë emocione, është e vërtet. Unë uroj dhe besoj që Vllaznia do të fitojnë. Vllaznia të rritën vetë do të fitojnë me Partizanin. Vllaznia ka bërë loj model, gatë, pavarësisht rezultatit ndoshta disa barazime javët e fundit, por Vllaznia i ka dominu bindshëm ekipet. Për këtë jam i bindur sikur bën loj edhe rezultatet do të vinë nuk ka kush kanë parë. Besoni për fitore pra. Po tjetër. Vllaznia i ka dominu gjithë ato ekipet që ka edhe parë në klasifikim, jam shumë i bindur. Rezultatet do të vinë sikur kush kanë. Faleminderit.